Prishtinë, një numër studentësh dhe pjesëtarë të sigurimit janë plagosur sot gjatë përplasjeve para rektorit të Universitetit të Prishtinës. Grupe të studentëve dhe të organizatave joqeveritare që nga java e kaluar po protestojnë duke kërkuar shkarkimin e rektorit të Universitetit. Debatet ashpra përshkruan edhe seancën e Parlamentit Kosovës ku diskutua situata aktuale në Universitetin Publik të Prishtinës. Prandaj njofton korrespondentin Leonat Sheu. Policia e Kosovës përdori gazin lotësjellës për të shpërndarë grupe studentësh dhe pjesëtarësh të organizatave joqeveritare që po protestonin në hyrje të rektoratit të Universitetit Publik të Prishtinës, duke kërkuar dorëheqjen e menjëhershme të rektorit të këtij universiteti Ibrahim Gashi. Protestuesit hodhën gjësende të forta mbi pjesëtarët e policisë që penguan përpjekjet për të hyrë brenda godinës së rektoratit. Që nga java e kaluar, grupe studentësh kanë kërkuar hetimin e siç thuhet keqpërdorimeve në këtë universitet, vërtetimin e gradave shkencore të mësimdhënësve dhe largimin e ndikimeve politike në këtë institucion. Protestat e organizuar nga Lëvizja Studentore për barazi studim kritik veprim dhe disa organizata tjera studentore pasuan një periudhë debatesh mbi zhvillimet në Universitetin e Prishtinës. Reagimet u shtuan pas raportimeve në mediat lokale se një pjesë e punimeve shkencore që rektorit Gashi janë njohur si mbështetje për gradimin e tij akademik janë të botuara në një revistë falsifikuar në Indi. Këshilli drejtuesi i Universitetit të Prishtinës kërkoi javën që lan pas që punimet e diskutueshme shkencore të tërhiqen dhe paralajmëroi se është duke punuar për normalizimin e situatës në universitet. Madje i caktoi një afat prej 45 ditësh për sqarimin e të gjitha çështjeve të hapura në universitet dhe përcaktimin e përgjithësive për të gjitha shkeljet e pretenduara. Gjendja në Universitetin e Prishtinës, që është institucioni më i madh e më i vjetër i arsimit të lartë në Kosovë, ishte temë diskutimesh edhe në seancën e sotme të Parlamentit të Kosovës. Lidhja demokratike që ishte nismëtare e debatit dhe dy parti tjera në opozit, Lëvizja Vetëvendosje dhe Alianca për Armërinë e Kosovës, kërkojnë largimin e menjëhershëm të rektorit Ibrahim Gashi, ndërsa Partia Demokratike kërkon hetimin e të gjitha shkeljeve në Universitetin e Prishtinës, por jo nëpërmjet protestave që ata i cilësojnë me motive politike. Madje kryeministri i Kosovës Hashim Thaçi bëri thirrje që të vërtetohen të gjitha gradat shkencore prej vitit 1999 e deri më sot. Për zërin e Amerikës, Leonat Shehu, Prishtinë.